Presidenti Vladimir Putin tha se Rusia ishte e përgatitur të vazhdoj dialogun për raketat dhe çështjet të tjera të sigurisë me perëndimin. Duke folur në Moskë në një konferencë shtypi me kancelarin gjerman Olaf Scholz, presidenti Putin tha se Rusia nuk dëshiron një luftë në Evropë, por e përshkroi situatën në rajonet e shkëputura të Ukrainës lindore si genocid dhe bëri thirrje që konflikti atje të zgjidhet përmes kornizës së marrëveshjes së Minskut. По поводу хотим мы этого или нет. Конечно, нет. Përsa i përket luftës në Evropë, nëse duam apo jo, sigurisht që jo. Kjo është arsye pse ne parashtruam propozime për një proces negociator, rezultati të cilit duhet të jetë një marrëveshje për të garantuar siguri të barabartë për të gjithë, duke përfshirë vendin tonë. Megjithatë, ai tha se nuk ishte pasur një përgjigje konstruktive ndaj kërkesave të Rusisë. Kancelari gjerman Olaf Scholz përshëndeti tërheqjen e disa trupave ruse pranë kufirit të Ukrainës, duke shtuar se opsionet diplomatike për të shmangur luftën nuk ishin e zauruar. Mundësi diplomatike nuk janë shteruar ende, fakti që dëgjojmë tani se disa trupa janë tërhequr është një shenjë mirë. Ne shpresojmë se do të pasojnë më shumë. Duhet të jetë mundur të gjendet një zgjidhje, pavarësisht se e vështirë dhe serioze duket situata, unë refuzoj të them se është e pashpresë. Presidenti Vladimir Putin tha se Rusisë ishte thënë se Ukraina nuk do të antarësoje në NATO në një të ardhme të afërt, por se Moska dëshironte ta zgjidhte çështjen përfundimisht tani. Kancelari gjerman Olaf Scholz tha se disa aspekte të kërkesave të Moskës mbi Ukrainën ja vlen të merren parasysh. Është e drejtë që NATO-ja dhe Bashkimi Evropian ju përgjigjen letrave nga Rusia, dhe ndërsa Rusia nuk pajtohet me përgjigjen, është një shenjë mirë që thotë se ka disa pika që mund të trajtohen. Po kështu NATO-ja, BE-ja dhe ne nuk pajtohemi me kërkesat e Rusisë, por besojmë se ka disa pika që ja vlen të diskutohen. Tha ai duke shtuar se një zgjerim i NATO-s në lindje nuk ishte aktualisht në agjendë. Bashkëpunimi ruso-gjerman për energjinë është një prioritet për Moskën, e cila e sheh Berlinin si një nga partnerët e saj kryesor, i tha presidenti rus Vladimir Putin, kancelari gjerman Olaf Scholz përpara bisedimeve në Moskë të martën. Zoti Putin tha se Rusia ishte një furnizues i besueshëm i energjisë. Kancelari gjerman tha se ai ishte i përkushtuar të siguroi që tranziti i gazit përmes Ukrainës të funksionojë. Ne jemi të përkushtuar të sigurojmë që tranziti i gazit në Evropë të funksionojë përmes Ukrainës, Bielorusisë, Polonisë dhe Nord Stream 1, sipas marrëveshjeve që kemi. Dhe ne duam gjithashtu të sigurojmë zhvillimin paqësor në Evropë, tha zoti Scholz në konferencën e përbashkët për shtyp. I pyetur për gazsjellsin Nord Stream 2, kancelari gjerman përsëriti se ndërkohë që ai synonte shmangjen e luftës në Ukrainë, nëse kjo do të ndodhte, do të kishte pasoja, theksoi ai.